Jo vetëm për atë që u prezanton, por edhe sepse ndodhet në qendër të qytetit të Kuksit, Muzeu Etnografik është më i vizituari nga turistët në krahasim me pikat e tjera turistike në qytet. Ciceroni Liridon Cena thotë se tregojnë kureshtje në të tre pavionët, biodiversitetit, arkeologjisë dhe etnografisë. Muzeu është edhe në një pikë shumë strategjike, pikërisht në qendër të Kuksit, shumë agjenci turistike, por jo vetëm agjenci, por edhe ato që fillojnë për një tur individual. Pika e parë është muzeu. Vërtetohet kultura së bashku me natyrën dhe me arkeologjinë e shton shumë ato çfarë do të shikojnë në terren, sepse shikojnë pikërisht në muze dhe pastaj dalin për ta parë dhe në për shembull natyrën. Në muze realizohen edhe orë mësimore dhe aktivitete të tjera. Shkollat kanë qenë një nga ato që kanë vizitu masivisht, duke qenë që një orë mësimore zhvillojnë dhe në muze, kemi zhvillu dhe aktivitetet të shumëta. Muzeu pa tjetër i ka të gjithë kushtet e dëmëzdoshme për tërgu etnografinë e Kuksit, por jo vetëm etnografinë, duke qenë se muze që përbëhemi nga tre pavione, biodiversiteti, arkeologjia dhe etnografia. Vit pas viti, numri i vizitorëve në Muzeun Etnografik në Kukës është në rritje me të paktën 20%.